Dije gjithë familia nga një gabim i thjesht që bëri gruaja me patate. Patatet mund të jenë një ushqim i shishëm që mund të përdoren për receta të shumta. Për fat të keq, në disa raste mund të jenë fatale. Maria Çelusheva, 8-vjeçare nga Rusia, mbeti jetime në vitin 2014 për shkak të grumbullimit të patateve të vjetra që familja e saj la të kalbeshin në bodrum. Kur babai i saj shkoi në bodrum për të marrë disa patate, ai nuk u kthye më. Nëna e Maris pastaj shkoi në bodrum për ta gjetur atë, por edhe ajo nuk u kthye më. E njëjta gjë ndodhi dhe me vllajën e Maris dhe më në fund me gjyshen e saj. Gjysha e Maris kishte kërkuar më parë fqinjet për ndihmë, po kur fqinjet arritën, gruaja ishte tashmë e vetme në bodrum dhe pësoi të njëjtin fat të tmerrshëm si pjesa tjetër e familjes, përveç Maris, transmeton gazeta Shneta. Është e rëndësishme të mbani mend se patatet përmbajnë glikoalkaloide, një përbërje kimike që gjendet dhe në bim helmuse. Ajo bën patate natyrisht toksike në rrethanat e duhura. Përqendrimi i glikoalkaloideve rritet kur patatet prishen, duke i bërë ato të lëshojnë gazra toksike të rrezikshme. Ekspozimi ndaj këtij kombinimi vdekjeprurës vrau familjen e Maris. Edhe Maria ishte gati për vdekje kur ajo po kërkonte familjen e saj, po për fatin e saj të mirë gazi u shpërnda pasi nëna e saj e kishte lënë derën hapur. Ajo që ndolli me familjen e Maris është absolutisht e tmerrshme, por shpresojmë që tregimi i tyre do të shërbejë si paralajmërim për të tjerët për rreziqet e patateve të kalbut.